përshëndetje, dëzënës të dashur. Sot po do të flasim në lëndën e kimisë, kimia klasës 7, për oksigenin, azotin dhe dioksidin e karbonit. Pra sot do të një rritë, pra të përfituara nga njësit e kaluara, do të i përfërcojmë ato duke ju përgjigjur disa pyytive të cilat i kam përgaditur për ju. Pra, për mes saj njësie, pra, për mes përsëritje që do të zhvillojmë, do të synojmë që të jarim këto rezultate. Në fund, synojmë që të daloni për e të arit, oksigen, azotin dhe dioksid në karbonit, dhe të i përshkruoni vetit e tyre. Të analizoni pra ciklin e oksigenit dhe të dioksidit karbonit në natyr, të vlerësoni rëndësine për bërëzve të arit, për proceset jetësore, cilën të para industriale dhe ndikimin e tyre në ngrojen globale. Pra, këtu njësin zënë së dashur e gjenin e librin bazë kimia klasës 7, prej faqe 21-52. Pytja parë është në cilin nga rast të përshkuara paracitit drejt peshimi oksigenit në atyrë. Pra, nën A e kemi sasia e shpenzuar e oksigenit kompenzohet nga njeri ju, në nëbë, sasia është shpenzuar e oksigenit, kompenzohet nga ajri, në nëcë, sasia është shpenzuar e oksigenit, kompenzohet nga uji, dhe në ndë, sasia është shpenzuar e oksigenit, kompenzohet nga organizmat bimor. Pra, cila për këtyre alternativa më zënës të dashur është e sakt, me ndani. pra. Pra, përgjigja e sakt është në ndë, pra sasia e shpenzuar e oksigenit kompenzohet nga organizmat bimor. Pra, vazhdojmë zënë së dashur me pytin e radhës, pra, qka para figura me poshme? Pra, përsheni këtë figur dhe do të përgjigjëm për mes tyre përgjigje, pra, cikli në azotin natyrë, nën A, nën B, cikli e oksigenit në natyrë, ciklin e dioksidit të karbonin në natyrë, apo ciklin e ujtë në natyrë. Me ndzone, pra në zënës të dashur, me se cila për këtyra alternativa është e sakt për këtë figurë. Pra po shijet vetëtima, po shijet një njeri duke vendosur plera bimes, kafshja është këtu, bimet, pra me Pra, si shpo shijet e nga figura, por gjithja saktë është në a ciklin e azotit në natyrë. Pra sepse kemi thënë cënë së dashur, azoti është një pre biogene të cilat bima i nevojitit për të zhvilluar normalisht. Vashdojmë me pyëtjën e radhës. Pra pjesmarja vullimore e oksigenit në ajer është 78%, 21%, 0.03% apo 50%. Pra, me ndoni, që si, cila prej alternativa është e saktë? Sa është pjesë marja vëllimore e oksigenit me ajrë? Pra, në zënë së dashur, përgjigja e saktë është me 21%. Pra, në mbë është 21%. Vazhdoj me pyetjen e radhës, plotësoni vendet e zbrazëta, pro është një reakcion kimik, si që përshin i gëllqeri ashuar plus, cili komponim duhet të reagoj mënyrë që të formohet karbonati, kalcium dhe të lirohet uj. Cili për këtyneve komponimeve, përka edhe oksigeni që e kemi që është element, duhet të vendosët në këtë vend njërë që reakcionit të jetë i kompletuar. Pra, kërë e zgjeni këtë, duhet të dini që kërë vendosim komponimin, apo edhe elementin, duhet që anë e ma e të reakcionit të jetë e parabart me anën e djallë, pra atomet e njerit element duhet të jenë parabart në dë dy dy anët e reakcionit. Pra, përgjigje e sakë në zënës të dashur është dioksidi i karbonit. Sepse kemi bërë në orën e kaluar që keni parë eksperimentin në të cilin është treguar se njerëzit gjatë frimarës liron dioksit karboni, pra gëlqeria a shuar, kur ka reagu me dioksit e karbonit që ne e lirojmë, pastaj u formu karbonati kalciumit plus u liru uj, si që këni parë në eksperiment, kur në gotë këmi vendosur gëllqiri në shuar, dhe këna marë një pips dhe këna fry, për me sajta kemi liruar dioksit karboni dhe u formuaj në gjyra e bardhe si e qëmë që, që që është karbonati i kalciumit. Vazhdoj me pyetjen e radhës. Një qiri i ndezur i është buluar me një enë të madhe qelçi si në figurën e dhën. Pas pak kohë qiriu është fikur. Pse është fikur qiriu në anën e mbyllur? Pra siç po shihen fillim qiriu ka qenë i ndezur, por pasi kemi vendosur një gotë për mbi është fikur rasin e dytë. Pra nën A, sepse në anë është formuar oksigjeni, sepse në anë është shpenzuar oksigjeni, në nëcë, sepse në enë është formuar hidrogeni, dhe në ndë, sepse në enë është shpenzuar dioksidi karbonit. Pra më ndoni të dashur, kur ndodhë që një qëri të fiket, mund gjesë të kujtë, cilet element këtë rast, apo edhe të komponimit së qëtë dioksidi karbonit. Pra më ndoni. Pra, për gjithje e sakt, është, në në bë, sepse në enë është shpenzuar oksigenit, sepse në zënës të dashur, kur kemi thënë se të oksigenit, sepse qiriu pa oksigen nuk mund të vazhdoj pra djegjen. Pytja e radhës. Tregoni nësë është i sakta po i gabuar pohimi. E kemi pohimin e par pjesmarja vëllimore a zotit në ajrë është 46.6% oksigjeni nuk digjet, por e ndimon djegjen, azoti nuk digjet, por gjithashtu nuk e ndimon djegjen, dhe në ndë, të oksidi karbonit është gaz, pangjyr dhe më i lejtë se oksigjeni. Pra në A, po imi parë, pra është pjesë marja vëllimore azotit në ajrë është 46.6%. është të saktë, kjo po e më zënë dashur, apo i gabuar, me ndoni. Pra është fjalla për azotin, pjesë marja vëllimore azotit në ajrë pra është pohimi është i gabuar, sepse a Zotit gjendët 78%. Vashdoj me, me pohimin e dytë. Oksigeni nuk digjet, por e ndihmon djegje. Pra, kemi diskutuar të oksigeni dhe kemi qëquar edhe eksperimentin, pra, është, pohimi është i isak, sepse oksigeni nuk digjet, por e ndihmon djegje. Pasta e kemi alternativa në nëcë, pra a zoti nuk digjet, por gjithashtu nuk e ndihmon djegjen. Pra, kë pohim, me ndonin zënës të dashur, ashtë pohimi i gabuar, apo i sakt. Pra, a zoti nuk digjet, por gjithashtu nuk e ndihmon djegjen, pra pohimi është i sakt. Kemi pastaj në ndë, se dioksidi karbonit është gaz pa në gjyrë, dhe më i lehtë se oksigjeni. Pra, siç kemi parë te njësia mësimore dioksid karboni, e kemi parë edhe eksperimentin, a është më i rënd apo më i lehtë se oksigjeni dioksid karboni? Pra, bazë ti pohimi, unë të përfundojmë se pohimi është i gabuar, sepse dioksidi karbonit është më i rëndë se oksigeni. Pra, pytje e radhës është bashkoni me shigjeta. Pra, i kemi tri figura, në zënë së dashër, pysheni, edhe në bazë figura ne kemi bashku me, bashku me shigjeta. Pra, dioksidi i karbonit, ku përdorët njëre prej tyre tri rasteve. Dioksidi i karbonit, pra, kemi mësuar se ku gjenë përdorim. Cila prej këtyre fotove mund të jetë sakt përdorimi pra dioksid karbonit në jetën e përdiqme. Pra, dioksid karboni përdoret për fikin e zjarit, pra bombolla që përdorën për fikin e zjarit përmbajnë dioksid karboni. Pas taj, e kemë të azotin, cila a përdorën nga zhjësit azotin, apo përdoret të plerat për të vendosur të bimë në njërë që bima të zhvillot, normalisht. Pra azotin, me ndonin të nësë, pra azotin, përdoret si plehra artificiale, po përdoret pra për zhvillimin e bimës, sepse nevojitet për të zhvilluar normalisht. Dhe në fund pra në kam vetur, oksigeni pra, oksigeni pra gjem përdorim të zhëtësit, sepse për të lundruar pra në thëllësi të ujit, nevojitet oksigeni. Në pyëtjën e radhës, në zënës të dashur, i kemi një eksperiment dhe në basë cilit kemi me gjithë përgjigjën e sakt. Nëse ne provetën si në figur, shtojmë substancën A, ku e provetë anë dzehet me flakë ku me pas do të anë me flakë dhënës, pas taj shtojmë pra substancën B, në mënyrë që të shpejtojmë reakcioni, pra substanca B është zënës të dashur, pasi po thotë që shpejtojnë reaksionin janë katalizatorët, pra cilët, pra kemi thënë se katalizatorët janë substanta të cilat e rritin shpejtësinë e reaksionit kimike, por vetë nuk marrin pjesë. Pastaj përmes një gypi të lakuar në një gotë, pra përmes të gypi, në një gotë të vendosur mbi ujë do të lirohet një gaz. Dhe në cilin rresht të tabelës së mposhtme janë të dhënat e sakta. Pra, Kemi një tabelë, reshti pari, dytë, kemi katër reshta, substanca A është këto komponime, substanca B dhe gazi, substanca A është fillim, substanca B është katalizatori dhe gazi që është liruar në gotë. Pra cili pri këtyre reshta është i saktë, për shemblët kër substanca A është ka nitriti amonit, si katalizator është përdorë hidrogeni dhe liru gazi azot. Cila pri këtyre? reshta, pra cila këtu komponime janë të sakta. Pra është e sakta është reshti par, i parë, dyt, i dytë, i tretë apo i katërt. Pra më ndonin zënë së dashur, cili prej gazra është liruar gjatë këti reakcioni kemek. Pra, përgjigja e sakt është reshti tret, për përshkak se u formue oksi gjeni pra në së dashur, sepse me zbërthimin, kër e këna vendosë për eksidin e hidrogenit, kemi përdore dioksidin e manganit, për shkak për me shpejtu reakcionin kemik dhe u liru oksigeni. Pra, reshti tret është i sakt. Pra në zënë së dashur, kaqë për këtë njësi, me ndojë që sa do pak, Keni kuptuar edhe më mirë njësi të kaluara që kemi folë për oksigen, azotin dhe dioksidin e karbonit dhe derin takimin e arshëm, ju dëshiroj shëndet dhe gjithë të mirat.